Hello. E nisim ditën së bashku me skincare. E nisim me farin tonerin. Hapi dytë është esenca dhe është ky produkti këtu që është me retinol dhe kolagjen. Sa muaj që po e përdori actually dhe është ja kështu si ujë. Dhe është fantastik dhe më shpërshtat shumë me këtë rutinën që po bëj. Është fyrë të shuri. Më pas vazhdojmë me serumin. Dhe me thënë toner, essence, serum. Kam harru gjën më të rëndësishme. Kjo është një ndër hapat e parë që duhet ta bëj. Ai serum, po gjithsesi do e përdor edhe tani. S'është problem. Intensive Eye Serum nga Bakuvita. E kam parë gjithandej online që është bërë gjithë viral si produkt dhe e sugjerojnë pa fond dhe review si kishte shumë të mira. Është produkti vetëm që përdor natën, se zakonisht rutinë natët të mirë fillt nuk është se kam. Në kur në kam shumë fatë dhe në mënyrë që të evitoj ato mëngjesin e ngurt, bëj thjesht një krem natën dhe eye serum. Një trik tjetër, serumin e syve mund t'a përdorni edhe për qafën, sepse supozohet që lëkura e syve është e njëjtë me qafën, dhe si përfundim shkojmë me kremën. Shumë e rëndësishme është gjithashtu ti bëjmë masazh. Unë bëj gjithmonë këtë metodë, domethënë 1 2 3 4 dhe 5, edhe pastaj thjesht i përsëris. Për fund, kam dashuri këtu, që është këto, Milk Touch, është Cushion Foundation, për gjitha ta që shofin serialet koreane, e din shumë mirë se për çfarë kam fjalën, se kjo është magjia e gjithë aktorëve korean që fytyra ju duket fantastike, panjolla dhe pas një gjë, dhe ju do e shihni tani më së miri, ja ku i keni këto puqrat e kuqe të vogla që janë puqrat të çuditshme, nuk janë as puqra ta mam se ti as veçan, gjithsesi shifeni magjin. Ja. Besoj e shihni diferencën. Dhe me anën tjetër. Mhm.